Witam shtab! Vetëm shqiptarët bëjnë kështu, mirë se erdhët! Si do ta bëjmë? Sa jeni, mirë se erdhët! Çka ka në ditën e 7? Shiko si e bën gocat. Sigurisht nuk do të mungojnë edhe... Unë nuk e mbaj mend se çka do ketë tjetër, po ka shumë gjëra. Në ditën e 7 do ketë shef. Afrojnë! Përshëndetje! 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 Atëre... Atëre... Unë dhe qëtësori jemi këtu sot në qytetin e Elbasanit. O, një shetonë të duaj pak qëtësori se duaj të thëmë diqka. Po, Genti. E jam shaj miri. Jo, ty është pashkimi, Genti jam unë. Po, më thuaj, të qëtë shumë visa. Afrodita vajti me bicikletë në Elbasan, që ka paskaron ka bicikletë, duket. Tu jemi në fakt në muzeun etnografik, ku i kemi detajet në historisë të qytetit. Unë e kam shtëpinote, ku si që na u bërë e ti, more, u bërë e ti që në 2004 s'ke marrë asë një votë, more zuzar. Mbarove? Jo, mbarova. Ti e një legendë asë një më tepër, unë? Gjeni nëse shë vërteta po fatë, fitoni 100 euro. Qa që bëjë më tepër se kaqë? 100 euro apo 100 euro? 100 euro, pra. Kjo e shekipi im. Ladies and gentlemen, universiteti e poka. U shtypi fari putonin ka drejtën e përgjigjes. E sakt! Se se shtypi putonin, more burë. Po shtype më butonin! Po shtype më butonin! Një sekund, nuk duhet të ndimosh. S'po i ndimoj fare! Adriano Celentano i Shqipëris, Francesc Radi, në dita e 7! Il mondo l'abbia chiuso fuori con il suo casino. Daj rëme duk në i kangë sot. Kur hyrna në port të kjala. Do kisha shumë kërësitet të shikoj e qëtësor me një nga to kostumet aty e gota. Sa të regota dhe. Rava e fjallë kryqit, 024-500-871 ose... 024-500-872. Mi ush! Mos të regoni, me ka qëndim sa po t'jap të pres të lokalim të mësjedhësh për qindjen. Shkrepi tri, ta në lush, që unit një dje, do luajmë. Do luajmë. Jo, e ka arë për t'pënus, ka arë për t'luj. Po ja, po t'jete njëri që vëdhëm do t'a përshirë. Vajza e dhem që ja kanë dalë në vëndet të tjera. Êshtë e vështirë t'ja dalësh në Shqipëri, sepse të gjithë duan bëjnë gjithë shka. Imaginoni i vënd tjetër që nuk të do, sepse t'je i huaj. Në javët e ardhshme, jo vetëm balerin, këngëtar operash, artist, po dhe surpriza nuk themi më shumë. Ndoshta Francesco Beghetin do duhet t'a pyes, sepse është ai truri i palodhur, i prodhimit të formateve, si elitar, ashtu edhe shumë popullar. Facebook. Po. Facebooku jo. Dhe këtë diskutim dhe të apëj duke filluar me Rozana Radi, artiste. Sociologu i njërë, zoti Gzim Tushe. Angela Cipotano. Korçak dhe Korçak, Tavit Boga dhe që ta eksplodim. Personalisht jam kundra dhe do t'jem kundra për arsyet e mija personale. Mediat sociale për herë të parë ja kanë kaluar në internet pornit, që ti ka mbajtur gjithmonë në vendin e parë. Ju nuk e kuptoni si transformohemi ne brenda për brenda Facebookut me veprimet që bëjmë. Kjo nuk jam unë, sepse e para unë nuk shoh televizor dhe e dyta unë nuk e di ku e keni gjetur këtë faqe. Bëj televizion, mos shih televizion. E di si është puna e Facebookut, është si puna e makinës. Kur je i mbyllur në një makinë dhe je në një kryqëzim, ti bie burizë dhe nuk ke asnjë gjë tjetër për të thënë. Por në momentin që ti je përballë me njeriu, këto gjëra nuk ja thua sepse ti tërhiqesh. Por dua të tregoj një histori të bukur si e hapa unë Facebook-un. Shumë shkurt se nuk kam kohë. Më ka bërë Julian Deda, miku im, i cili ti hap një adresë Facebook-i, thash pse? Që të bëhemi shok. Thash. Gjë si ke Facebook? Unë Facebook kam. Çfarë do të thonë zakonisht?
Varet, varet nga rasti, varet se si ndihem, se si jam, por nuk jam tipi postimeve të shumta. Ai mirë nuk po busjesh fare. Buçko, buçko, buçko mund busjeshesh. Dhe ka ardhur momenti i lojës, gjeje kush je. E dëgjova një herë në fund fare një gomare gjysmë. Në një moment të jetës, ty mos të të ndodhet ajo pran. Jeta jote ndryshon nga kështu kështu. Më lërë të të heqë pak vetë ullaf? A, të lutëm sa okay. Më zembin. Për një të tilë, nuk ja vlen të djegësh i organin. Gru! Bravo! Bravo! Maja të prita Maja, për mua e i gjinkalla. Ne do vetëm pjesën e parë. Në çdo të diel, në dita 7, ne kemi vendosur që të kemi hapësirën tonë promovuese për sa i përket aktivitetet artistike që organizohen jo vetëm në kryeqytet. Personalisht unë çdo role përjetoj jashtë. Opera është ndarë në shumë etapa. Ka një moment dramatik, ka një moment të gëzueshëm, ka një moment dashurie. Maurizio Palladino është një ndër njerëzit e rëndësishëm të këtij televizioni që në nisje në ëndrrës Agon Channel. Unë më sonë inkredibile. Kam një emocion shumë të madh. Gjatë ato që përkthejnë afër kryeministit. Mua më shumë më duket vetë si Roberto Benigni, ka la vita e bella. Ke ti çe çe, ti non c'era.